E ke meritu. Londrimi zbulon çfarë i tha Demet Ozdemir pas daljes nga Big Brother VIP Kosova. Fituesi i edicionit të katërt të Big Brother VIP Kosova, Londrim Mekaj, është rikthyer në një emision televiziv në Kosovë për të folur rreth përvojës së tij në shtëpinë më të famshme në vend. Gjatë intervistës, Mekaj ndau dhe një moment që e cilësoi si ndër më të veçantët pas përfundimit të spektaklit. Ai tregoi se aktorja e njohur turke Demet Ozdemir, e cila e kishte bërë follow në rrjetet sociale, i kishte kthyer përgjigje edhe një mesazhi zanor që Londrimi i kishte dërguar si falenderim. Top momenti ka qenë kur e pashë që aktorja turke Demet Ozdemir ma kishte bërë follow. Dje ja çova një voice, por me falenderu dhe ma ktheu, Londrim, je një nga favoritët e mi, e ke merituar, besoj se kemi me u taku një ditë, të dua, ka treguar ai. T'i ketë thënë aktorja turke.